Hills, Ferizaj. Hills. He. Ja, mare hes. Ta pruni Zoti lokalin e ri. Qysh po të qef, qysh e ke pa ëndërr. Po ballë kom hjek. Vlla m'ja shti lofcin. Qa të lofci jetë. He. Ha, ha momin. Po jo që dita që jenë ardhë ata para meje be, Zoti ftyrën jo marrëf që gjithë mramë të vinë. A kur po vjen akshomi të parë tur me dalë. Ma ka që Zoti një farë vullneti me punu e Zoti hajre botë. Me kom djathtë. E qilë, trak. Pse s'vinë mëre me kohë ata mutat? A, kur bëhet punëtor, gjithë me thirrë telefon të hadre që këtë punë. Mos më ardhë vëlla. 9:20 sahati. Vëlla pi rrugë pa jam nalë që la. S'ti një vanu ma. Nga fër, nga fër, nga fër. Ku po një jetë bërë këtë telefon? Ose ka harru telefonin e lopën në punë? E, lopë, e lopë. Ej, hajvano! E, shef? Qysh ha? Ku jem, shef? Në punëtori, ku jem? Veç pak se po më thirrë dikush në telefon, shef. Alo? Alo? Mirëdita. Mirëdita. Qa muj me të nimu? Po shef, po ti ku kishe mëre? Po që që, a mu ma qela? Po se di, është të ngroj këtë telefon. Ku ki atë punëtorin? Po ata, qëp, qëp! A tu, të ty, ene. A këto ku ka shefa? Një katë ma poshtë ka ka. Po është Zoti që ajni të bo qëtu. Të fjetë, më në shefa, s'po na shefa. Qysh me të fjetë, e kur jeni ardhë këtu? Dje në mëngjes. Dje në mëngjes? Po, më në shef. A jeni konë shpi, prom? Ja, si na konë, këto Qu më del për aty, qu më del? Kena pas shumë punë, prom, shef, këto kena nejtë. Hiç s'jeni konë shpi? Dhe i vonë kena punu. Po, ka, e që mantaj. Po, din më një maj se ka blloku ke? A bo të duhet. Dëshprimi, shef. A, da po, a që u për zume të? A qove dëshprim? A, mi. A fjete? E kush e tha? A ka posu? Ej, hera pore më romë që ma lëshë ti mu që tha... A more vesh? Vetë ka dhe të Ti shtia. mu është bja shefit tënë, jo mu. A, në shef e ka to. Ti e ki këto shef, bë që dush me ta. Që në më qajni të ba, më qysh me në tavali me flajt të natën, më kush ju ka thonë me nejtë të natën? O, punu në gjithë natën të. Qa keni punu? Këna punu, këna një catë të kërë, atë se to, atë se to, atë se te. A këtë kërë. E nesë. Pse nga fërë për bëtë së bëdo lakinash? Pse shef me punu s'bën aqka? Po bën me punu o burë, po pse të natën? Po, na jena shërbim të punës e shef, kur të vim na nuk kthehem. A na jep një ditë të lirë pushim një me shef? Në qa? Një ditë lirë, a na jep pushim? Jo s'pi jav dho. Pse me jav dho një ditë lirë, ne? Po, që kena punu natën këtë që na kom prom. Po që, që është ka jo keni punu natën, ti po, po lyp ditë lirë. A keni punu ditën a natën? A ditën a natën. Natën. Natën pa që punu jav dhoni natë lirë, a ditë lirë nuk ju jepi, po të kallzoj. A ne më na e morëm vetë. E morëm vetë lirë. Si. E merrni vetë? Po. Që në mërë, që në mërë punën e në qanë mësëm shërdhe. Hajde, shkoloni që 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 jeshë, që që keni. Ec. Ru, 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 që po rrëkësh. Ec, që që sëme. Si, si, bëdallë, që me nejtë të natën në punë vetë qëtaj kom po. Edhe lypin ditë lirë. Që e pja vla? O his! O his! A jeni lodhë? Jo, fort a jeni mirë ju? O, Mirë, lodhë? mirë. Që, që të kerr kom pru une, Aha. hiç s'e di qa kom tha, burri m'ka tha me pru te jo, te hysi. E, e, Qa ka kerri? Nuk e di unë e ti këshyre. Qa ka? Qysh me ditën e të paka shumë bre tash qa ka ke? Ai më tha me pru te jo, kështu që ti ndoshe thirre merru vesh me ta, ndoshe këshyre kerrin, edhe më kallzon tani qa ka. Shef, Ha, Gafur? a ka ardhë mi ndreq flokë, sallon ndolimi, po menon që e kima. Kerrin e ka pru, e, ti, o, budall. Aha. A flok të o me neca? A, që ta kanë më mirë me kerr tama? Jo, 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 unë personalisht mirë na me kerr, ej, ju e djem, hajt shkoni punoni qatje. S'keni nevojë ju se nuk ju norë 30 vjetë me më mu. Hajt kështu që. Hajt tani. Në qysh atje këtë fund mi po. Edhe i herë se më qitën pi, pi tokë këta, a mund është, a pritën të, thërma burrin të veti që ko, të di që, që me intervenun ta. Thërma në telefon. A thirë? Veç pak. Ve, veç një minut, pra. A, jo, jo, hysi, hysi jam. Mi është e kerri. Po, hysi, o fat. Po, hysi, a pas ka, a pas ka gruja të tja? Po, po, e, e për më një kerrin këtë i thash thërma burrin tënë të veti që ko kerri. A, po, ma bën Allah, se kujtova që gruja më thirri për çata, thashë gruja për çata. Okej. Shi, o hys. Ha, Shi, vëlla, se kerri, kerri s'ka kurrgjë, vëlla. Kurrgjë s'ka kerri. po, Vëlla, të kam vënë më një 3 orë, thuj që është i keq, pirisht diçka kerri, vënë më një 3 orë, edhe në fund i keni 50 që atyre. Thuj ka po 50 dhe ka po. aha, do më thonë, 3 orë, do të kam se. do të thotë kerri s'ka kajt prisht. Kam, kam. Po jo, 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 më vish me si të rega sa, jam zonë. Su vish vanoj, thuj, thuj që jashtë i përdi diçka një 3 orë dush me nejtë që të paqare, edhe në fund i 50 që thuj, ka kështu, që ka që kështu, se merr edhe pije një kapë që A unë po dëf, po dëf kam e vanu 3 orë këto këto me mojtë këto në lokal, apo? Qashtë, qashtë, një 3 orë mojë në lokal, se jam me një takim kështu ne, ase, e di, Aha. e di këtë punë që shkojnë në gjithë. Po, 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 pe di, pe di. E, Pe, një 50 që më jam ora. Po, një 50 që në fund thuj, 50 euro, thuj ka kështu, që ka që. O, ne, ne era të rritë, shumë, shumë faleminderit, kryne e ki 3 orë e 20 minuta ta mojqtë. Bravo, faleminderit se e, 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 Ha. edhe kafe masaj në për takim. Hajt, kismet, kismet, hajt, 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 me të mira, me të mira. hajt. Zoj, fola me atë burrin tënë më kallëzoj, i pas ka shku kë calculatori, drog lageri avspuhit, edhe shibiznet. Edhe këtu, a di këtë kapokat po s'merr vesh ti, po ai më kallëzoj. S'di, unë heq kur gjë s'di çka janë ato, ti veç merr e ndreq mirësh me ta. Problemi është që një 3 orë bojna, e të jap e sheh, këtë full e kam pasha, zëhet e veç haku i ati burrit tënë se e kam jaran, po të shti paren, veç ty të bjen një 3 orë me prit që të. Shumë Sa janë hora e tri kryna? orë, shumë janë 3 orë. Sa hora bre shkojnë 3 orë? Po sha zoti po bëj shti para se i shdu 3-4 ditë me pritjo. E, Ne te u mirë vesh me ta, a? po fola unë me të, krejt që tu ja rregullojnë na për një 3 orë, 50 euro bëhet. E që ashtu? Na po mënojmë edhe ma shpejt me kry, po unë po thom minimumi 3 orë. Se llugë kam peshe edhe vetë. I mund është bërë dhe pi një kafe, nalë që të kjenë kafe, i qëtë është aparati çfarë dushe, që të ndash të mesme, ndash makiatë, ndash ekspres, ndash U çfarë. kry, u kry, jo me mujt me kry ma herët shumë ma mirë. Jo, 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 na me mujtë për 5 minuta, neve porët na i kona me mujtë për 5 minuta i kapun, po ka punë, pasha zotin aty, ka punë. Hë, që zoj, ullë, ndash që të është, ndash që të në qështë, ndash që ka ku dush, libra ki me lexu, që kjo është libra Land Rovere të Jaguarit, s'di sa të interesojnë ty, e këta djemë s'tash ta bin një kafe, sa hora e kryna edhe 150 euro edhe e që kjo. U kry, kur të kryet puna unë t'jap 50 euro se mi ka dhënë burri mi ti. A ti ka, a po, e, mirë shumë, u bu, që me herë po intervenojna, po e morëm durë, me herë. Faleminderit. Nuk po muj be mja shtrëngu, A në mu në ti pak? Da po. a po më nimon pak. Nga por. Ti, dëshprim, Ha, shef? mani, që e gruja që e pruni që të kërë, Po, shef? në zyre është që tje. Po së një ndreqëm zyre kjerin, a shef? Po, atë, o, budoll, ngëm, Ha, Ajo është zyre që atje, s'tash e merr një, ja qit një kafe, shkoni, fol një me të, bëni llap, se duhet një 3 orë ajo me nejtë këto. po çka shef me nej 3 ora e këta? Qa më lypa? Se boj 3 orë me janë resh kerrin. A ke marrë vend gonës sekretarisha? Ku kolona jam me kam. Ja, ja, gonën do të me marrë, nuk e lo ata me punu. Oj, lup, kjo myshteri është gruja një shokët e ka pru kerrin me nres. Aha. A këto të marrë kryt vesh. A, po, me nova, që Po 3 orë, shkoni ju folni me të dhe t'i bohen 3 orë si 15 minuta, dhe gjyrë dhe sa ma shpejt dhe t'i kalojnë 3 orë. Mja kalu kohën shpejt. Ja, ja kalu kohën bre ka O, por. s'ka problem. Mja kalu kohën. Sa pare na jep ti një shef? 10 euro jau japi. 5 ty, 5 A ty. kem llogari? Ej, ma shumë shërdhat është, ma shumë bë pazar këtë mos më shty. A një A, shef. dhe ase kena se. Po, bëni llaf me të, hup një kohën dhe të shkojnë 3 orë, sa ora se çashtu po. Kur na jep orët, masi ta krymë. Masi në orarit. po. Bëni gati 2 ka 5. Po kry. Mirë dita. Me dita. Mirë dita. Kjo dëshprimi. A, da furi. Kjo mishterike është. Kjo me sërike da po. Po. Apo lodhne, A, Unë jam Gjevria. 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 Ani mirë shumë. Qysh po kaloni? Mirë. A jeni në Kosovë, a jashtë po jetoni? Në Kosovë jena. Qysh po kaloni? A pjam nalin në ujë të rrymën? Krejt po na nalin ka pak. Ju apo jam nalin? Ja, na jo, na jena në qytet, s'na nalin kërë. Ato ka përqkjerë shumë. a. Po pak. Ani mirë, ta ndreqëm sa horën a. Ka nesë na këtu. Jo, inshallah jo. A, mirë. Ja, shefi e ndreq, se na vesh do punë matrona që janë na i punojmë, se këto të letat ja lojna shefit, nuk i prekëm na. A ko këtë se holla jam? Çka të thonë veç këtë? Po thot ku ke si holla jem edhe ti. A në konë holla se ti. E modhe, op, që ka të, që s'të. A mo holla e ma mirë se te ti. A, Po thot e kam një hallë si ti që është e madhe e mirë. A da po, Gjevria. Po, Gjevria. Gjevria e një mirë. Qëta sens po më me marr vesh. Ja, këton se merr vesh as shefi. Qysh mo dhe se po folë me po mirë po folë, Allah, Allah. O, E, mos fal, po çdo. A t'ja kënon një kongë Gjevris me knu kënon mirë Gjevrike. Hajde këna po. A, dije në në konë, cëlla. Këna një kongë dashnis, cëllën dush. Po një për dashur. Cëlla të pëlqen ty, a ki nej prefer? Krejt, A krejt. këtu edhe ato që të nëse lere 5 diku kam pas. Hajde. Dikur kam pas unë lumturi E me ty një dashuri Unë i herë se gëzova këtë pranver A ledesun këtë behar Pini shok të mi Le di gjem si letra në zjarr Për ty moj Gjevri A pëlqe sa mirë, A këna no- dëshprimi. a Shumë mirë. Këna Nuk mirë. shumë mirë veç me fol. Sa një i O, po që madh, më boa, që s'to në për vogël e ta furi, sot që s'to në ka furi gjithë. sa një i madh kënën. Ja, kënën. dije, Unë në Gjevri e kam femnën këtu punon, po është në pushim gonën e kam. Nuse. Hala s'jena martu, po, është nusja jeme. Po. Këtu punon, a ki ti nuse, kësi burrë, po du me thonë? Nuse, jo, a një burrë po e A burrë pa. Sa 700 e kam. A? Sa 700 e kam. Pse? Sa 700. I vogël është a? Jo, jo, i madh është. Kose ma. 700 burrin e paska, 700 burra, karat. 700 burra ka? 700 karat. Kështu si orë. A, Po. 700 ore. A, A, të menune se ka 700 a, burra. po ma qitni një kafe, i fort është. A, Një kafe po thotë që t'ja dëshprim. Një kafe po të qetja dhe Po. për. A shko që t'ja A, ti a, punëtori a, ca kafe, pen? A shefit pi thua ashtu a? A ca kafe, a ca në s'ka e qitë kafe, një kafe të mirë, të marokit me pi Çfarë kafe. kafe, po thot po Ca pi? kafe? Tron. Ton, ane, mirë. Dron me dy tabla bi. Me dy Po. tova, a s'ku, ca? Po. Me shku ma pa shku. Edhe lugën që t'ja vje maran. Edhe lugën, a me shku ma pa shku. Pa shku. Pa shku, se të hec shpejt i hekët shku ma, hajde. Ani Gjevri, qysh po ka, e ka i ti jeti këtë? Unë e Prishtinës jam. Ani, apo ka kallabllak atje në Prishtinë, ka shumë kire. Sa dush. Unë për veti tut na me shku atje se shumë kire, A shumë shumë... s'ta kisha preferu me a. Pse? Shumë samafora ka atje. Po, kup. E kom digitronin e tynë me kur dushin rojën e vetë. A fol gjithë që shtë shumë t'ja? Kush? Ti. Jo, unë s'foli kor, po vesh tash, tash mishterive mirë bo muhabet, se unë e gjithë të punu nuk kam ku. Muhabet kafe. Kafe shkoj ai dëshprimi me pru. Apo vjen mi këshyrë haletet këto, vesh pije kafën, ti kallzoj sa kjerët kena mi ndreq. Ashtu kështu s'marr vesh sa prej ty, vesh ko këshyri vetë. Ta lëshojmë një muzika, ta ketë me, me muzikë janë kjerët. Hajde këshyrëm, hajde, tani kafën e pen atje. A s'po Kafen vjen? edhe lem vetë pak. Qu. Ani, u bo gjevri. Më vjen mirë që u njoftëm. Si ta ndreqëm kjerën, unë i kallzoj që po ta, ta kena ndreq. U kry. Anite. Nita. E, u bo. Qërë dëshprim, këto ja shliron, e nxjerr këton, tani ja shtrëngon apet. E se mua apet, ha? Po. A i një lodhët jam. Oj, Gjevria, Gjevahire, që pa të emnin? Gjevi, gjevi. Zylfije po ta, Zylfi. E, E se hundi. kumet kofja. Kofën, a ja qite? O, no, Luis, ka ujë hec. Po mirë, ja si ti kjerë që të Qysh veshë bën, ka ujtë e nxehtë edhe A- a ja bën- që. a bën, a? Po, mërë që s'bën, shko që ti. Ma s'ku me më. Po, shko që ti ja me ujtë që ti kjerë Hej, nxehtë. mos bëni ai gore, a është gati kerri? më Gati, vesh sa se kena montu. Po, të që. drejt? Po a? Çka u bë kështu me kerrin A tënd? po do me morë zanot, mësoj pa pare këtë me punu. E hiç s'ka nevojë. E në Prishtinë që Ti shpo je mësu kalan. për veti, a? Po, E, mu, edhe mu mësu da ta në ku morë punëtor, ta Çu e shtri. përpjeq ato pak? Çu e përpjeq ato? E në Prishtinë që shpo kalan. Mirë. A me orë në dhe ta mujna me pi kafe. Jo. Gjevria vleth, e një mirë, Jo, ai një Shem lodhë. Gjevria kjo. Gjevria. gruja një shokët është. Gjevria. Huh, Ha, u kry Boti kerri? ku ma vyt. Nuk është ky kerri, jo. A s'është ky jam ja? Sa me që keni kallëzu, se jo, jo, ai tjetri atje unë jam të ndres ata. I bardhë dhe kjo shef. Po, edhe kë edhe. Po atë Audi edhe ky i bardhë, po jo, ai është atje të që gati e kam. Ndreqja ma shpejt shef se ish kjo shumë e Dhe sjellshme. ma shumë ti një orë, veç kam ja shtërmu da shellën edhe u kry. A, Në o dhe selle mas të mu edhe u ky ke. Që kë çka po thot, që kë? Ka, se po bua da po ka gjama. Po tha shumë shpejt ka më të ndreq. Da fuj po thot se më shpejt ka më të ndrec. Gafurrin me pe marr vesh, po ty s'jam të të marr vesh. Mu vesë ka zu da fuj. E ka zu ti. Po kur u bone ti me na përkthy neve, o të Po, shpejt. o jo po kthy po ka zu, po një A orë, po të një isha orë. që e merr zanotin shpejt Ma shef. shpejt zbuhet, a? Po një orë. Ma shpejt zbuhet. Po shkoj një orë sa hora, 60 minuta i ka sa hora Po shkoj. 60 minuta gati një orë. Po. Shoqnime që ta, jo me shkura, jam me shpejt. Në vetë më na u. A pe pe një kafe një me. Me këta çka dita si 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 24 orë. Që dy orë një kafe ty vem të e prit. Qysh i keni qit kafe? Ish harxhu ujë shef e thash që t'ja pi që t'i kjerë, ta dit mjalë që ujë në ujë Po nxehtë. qysh po çfarë ujë është rezervuari na po shko si ma ka Shko rezervo. Shko edhe ti, një maj, shka. Unë e pja qes kafën kjo ujnë. Përzinja që ti, sa sheqer mi gjit? Mesatare më ka. Mesatare, a djem! Që se goti, a vyta i kum gro vallaj, sa kum ujtë ujë më bo, se e shtërngojsha se shumë kish pas punë, e veç hatri jo, adin, masi, po, thaj ati, adin jam përgut mos me të banu, si që goti, ka e kry kesh. E veç thash, adin se, unë me, Tash mos keni keq kuptu ju se Jo, në menova që që është kerri jam. Jo, jo, nuk ka kë, jo, ai tjetri për jashtë është atje. E, se kështi mrena heq, a? Jo, më s'ka nevojë se atje veç aty është shellë në që kam jashtë mu dhe qatë salculaturë në druglageri e spujt, se këtë hangër gati ke për me nresë. E Po, kuma ama, a është mirë mu që me punu ti, se ushtrine pak. A po, a bëni me qef, po shkaj me herë për kry. Që ta pruna ujtë të nxehtë, lugën, edhe që ta në trenën një tri kafe ti qëtë kja. Cigare në e pin, që një cigare, kryet kerri sot ka mu kry më stanin. Jo tri kafe, po qumë, sheqer edhe kafe. E mësova. Edhe shumë sene pas ke me mësu ti. Po, a pe pin kafen. Cigare në e pin, E pi edhe cigare. ani po ta lo që të shkrep zaki, Jo, s'kam. a ta bini shkreps. Keq mos ma bërë. Ani se edhe mrena nuk pijet cigare, se po shkoj se i kam 100 punën. Hec. Qa të ja, që të veshe përzin? Më ma pru shkrep zën ti me nejtë edhe një orë. Ha, te zonja Xhevahira, qysh e po tem? E kryva? Hej, shyqyr më në fund, a? Jo, Jo, tri orë, tri orë e gjysë jem bo. Jo, me tri orë, te ajo në 12 e gjysë. U mëra tre gjysë që tash. Më thash, më ana tri orëve e kry, pa problem. Po i, i kish pasë edhe do përfuni atje te, te ospuhi ato shellë ato të teqët, ke shlirë i kish pasë edhe ato i shtërgova. A u kry? Po kry. Mune shlirë me marrë kjerë në me jesë të fola i po burrit shumë. Ha. Nera të rritë. Se, po do të me këqyrë vëlloj se gjithë çka po jepin. Kqyri, kqyri. Ku me mujtë këtë myshterit me i pru qështu me kerret në resta, me javë që nuk kaj 50 që betë kanë. Na mi se pak po morën vesh. Qa jeni të bo këtu bre? Po është të bo, qa jeni të bo këtu? O shefa ti ke, a? Unë kështë li në qenë valloj. O, kësë qane atë të li. Qysh lejnë ai qenë? Kësë li qane o loë të utë neve. Që në më qeni të bo që në olë në sinire? Gjithë natën s'kena fjetë, shef jena pa gjumë. Këna punu gjithë natën po. Po kush e ka shti, ja e kom thonë me punu të natën. Kë e ka lavlaka e sefe da furit atë o duft. E ka ndru një spaner, e ka ndru një bës pump, një zëmas, atë, ka ndru ule. Qa po thot bre? Po thot ja kom bo servisin kerrit. Cilit kerr bre? Tana Një jonit krejt senet ja ka ndru se po, për, po pritoj me ti përmen ka një ka Po një. ja qet juve që është çdo një orë për ju gjoj në qyshe flejtën. Kush ana qetë? Juve ja qet. Kush? Hesapi. A, e sape. Kësa e sape? Qa e bej njoni që atje i dobrojë smole. E do bëhe smole? Va. A kena ato diska na hesapin a? Jo se kim. E shka shefa, kena punë tash, a? Po normal që keni punë. A shkojni me shefa, ja? Shkoj Xhevria. Gje. A një ana porë tash? E ju falenderoj shumë. Jo se porët, porët keni çfarë nxirr- falenderime jena mush 10 euro, 2 ka 5. Unë keni nxirr për situate forta. E kena va nuk kjo janë nisja kallzë ke fare fisin kejt, O, librin jo, to Hamzja kallzu. ka kallzu. O të kallzua se ona e ka një holt madhe, a ne na kena pa fisin, po e se të enta e bëtet këmunë dhe sa bon aty, xhevia. Qa po Allah, qa po Allah. thot bre? Po thotëm ka bërtit shef se kjo ja kallzë ke për një me kejt fare fisin Po në unë ren. unë veç thash mashtrënë, nuk thash më hongër me ta jo atë. Ja si na hongër se vesh kena bo llaf. Po, se kena A po na e porë tash mos ta Qëllat rromo. pare bre? A tha 10 euro ja villo vesh vanën e pak. Po jo bra, diqa kun problemi kire se kuni prisht heq. Po na s'kena marrë punë me kerr Po, porët po, që e kena vanu, a din sa shumë kena O folë. djem, po s'kun më ndreq kur gjon aty veç kisha kom ndreq, sa i shokum tha vano ma grun se jam me një farë luesh ke një farë veni, tha po më vyn ja tri orë, tha mos me kona jo kësaj de. A, po, shef, po. Po që ta o kon? E tani e? E ka ditë se kë E qa kena fajna, shef? Shyqyr që si na të martum na, shef. Kush po ju thot me që keni faj jo? Atë vetë. Unë veç p'ju kallzoj që shukon puna, s'kena ndresh kurgjën atë heq. Atë sa më thonë. Do më thonë dhe tërë s'na bin mi manë një me Po nuk ju binde se s'kom ndresh kurgjën. Se na mësuna me dalë në plus kërë dëshpërim. Ah, Për me dalë plus do të me jetu në Zvicër, ata flamurin e kanë me plus. Ku në Zvicër? Po, Në është. Zvicër e, Ku të i? në Zvicër. Që atje Zvicra? me një herë mas, ata mas i ta Se të kalesh. hesh në Zvicër semaforat por në shmojt është Cyrihi. A mas leletice. Po, që aty mas Tas kështë po leleticit. do boj. Në Po. një maguri edhe leletiqit. Që aty është. Leletic, ha? Po. Ku me të qu një ditë. Ku në Zvicër? Që aty në Cyri. A në Ej, shkuj në a bërë. u këfill tash, a, pu, a pushu të boll. Po, valla na prishe shefin, Që nëse- punën shef. Pasha, Këtë gjumin. shpirtin e nësë jam uli ka i shaf cigen, rrëzak shpinës. Qënë, Po jo më qavu. Qu, qënë, A në bësa pane, ha. ha. Kur s'len me që në fjetë. qatë landrëverë, pasha zotit për do më rrej për si të farë gjesti që me bëni. A piste, Po gafër, po li këti punëtorit tënë se pasha a zotit piste asë jas zoomin, mi pu. piste zoomin mue. A në që hat mi po patun. O, his! His! O, Rambo, e ordha pet. Po, po. Dita e mirë. Me dita, A me e dita. lodha oxë. Kjo Rambo është të gjiru pjesën e nonta që të dita. Rambo. Kjo dëshprimi, shok jeme ku morë në punë që të dita. Dhe spimi. Ko shise? Hysin të ren në dikën shefi. Po s'ku të ren. Qysh po kalën të aje Vëllai, lodh. mirë, çka bani? Heni mirë. Mirë. Kjo u konë është mishteri unë i gjithë të na vjen. A ki ato në gypek apo e ta turkina? Rambo Që të kerra kje, nuk është të kerr. A, po, tash ky ku ka ma i bardh. E ke lashë ma? E pas ke përshtat me trenerk. Edhe kë bodh, edhe ajo e bodh. Me ma ic, po. A patikat e bodha. Çka dole? O, bre, që më kupo ti. Qetër kerra kona jo. Kjo është qetër. Ja, që kjo është veç e ka lanë, e din. Kalo, a? Po, Ah, se po më shevesh. O, hisi, hisi ka marrë të çka budalla ka marrë këtu. Po s'ka lidhje. Ko është hisi? Hysi, që që të është të punu. Qa të? Edhe më ju faleminderu që i kishin drejt kerrin. Ata pas ka ndreqa, shumë ka hek me ta ndreqa. A shkoj ta thirri? Çka thirret? Fëll, veç ta thirri shefin. Alo. Po, si? A se pe e ka ndecë kerën këto këtë. E ka ndecë, e ka stëgu diska që atë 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 pushë, Ka i të thonë, marrë Allah, se jam të të O, marrë. kerën e ka ndecë, ka cila ubën që ka të ue që të mbet me cilë sa vangë, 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 vangë të e ndecë. Unë jam të marrë vesh, vëlla, se tash se ku shkoj Po be. si po fole atë oxë, alo. A e mi? A ti punon këtë të hisja? O, unë po në të hyse. Dafure po në të hyse, unë po në të dafure. Kjo është Ah, punëtori jem, që tash ta po vi shefi se veç ish të e shtrëngu një kapak. Po në dafure në koshet. Kjo është punëtori jem dëshprimi. Grejme më kallëzë që që ja kon këtu dhe ju ju kafe, kafe, çka keni bo ju mohabet? Se dha gruja është e jotja. Që dha gue jo. Gjevria. Ku, ku aje me? U, Ka gruja këtina. Gruja I këta qitë kafe, aje ardhi pagu kafe, ta qka tash? A o me pagu kafet, a? Ja, për shpis pjalojmë, s'ka nevoj. More, Ja. ju kishit jo diçka, çka kishi fol me ta, jo. Po, bënëm pak laf se mos më mërzit atë. Mos më Po dhe e keni vanu jo, po. Po. Të na vënuna. O hiqi ku hajt më shpejt. Po, shef, qërë. O, Jack, Po bes, ku je o, more? je Jack. Ju s'keni me shtinë tha çka u bë O, shpejt. zoti, pse mos më lëni një radhë, O, dhe Rambo, shef. O his. Tu ka zume, na? Hajt, hajt po në një qëtje. Hajt për në po thot që ati. Hajt. Veç shko Edhe po unë në një shef, ha? qëtje, se Veç, se të më hangë. po du me di çka pi thu, shef. S'ki më nevojë ti me A di që di kanë e ke shef, ky gru, atë gjevrin e kish gru. Qa po thu me s'me Po, di isha unë që po. ka gjevrin gru. Po edhe ky Jack që shi kanë për shtatë e Po kjo është shokjotja jam, jo i Le, lop. le. Ja, unë s'penja veç mishteri. Rambo, shef. Që ju kun, apo të kujtohet atë kjerën, veç e kish la me ujë nxehtë, ju ka zbarë, shef. Tjetër kërë bro, kona i, kjo, kjo është Audi, jo, ti. Po e njone, qa ju kun? A u Se dia shkojtin- kjo është shqiptare, a merr vesh, ajo ka Passat. Gafër, a po më lera atë të foli me një se Po, kemi pa ani, më veti. shkova, shef. Hajt, mirë në vesh, jo dy. Po hajde të hec. Çfarë lope vëlla? S'e vesh. A kjo Marova bre me ta, marova tash, e ka marrë edhe ky punëtor jam një punëtor të vetin, Po qatë se- tjetrin, A s'e më hangre. S'e ne më vesh. Qysh je? A je mirë? Po ish. Edhe me të faleminderu vëlla për sot gjestet që e bone human. Për mu, si më pështove. Jo, bra, jo, s'është problem, unë se herë kishte nevojë veç ka zënë 3 orë, 4 orë, unë ta moj kerrin këtë kacavirën në dizhalis. S'kisha ku qysh. Mi ju hik plasaj, di. E mu pëtek që ti, dhe shko të shtypëse, dhe këshyre kerrin. Jo, faleminderit shumë ajo, shoqja jote 50 euro mi dha, po... A ti dha bëre? Po, po, ah. shyqyr që i erdha, di mu marrë ke kes me të thirrë, se mu baja kem dul puna, të ti i shtërngova dashel në dhe dhe pi kuljen më tërës këshe pasë burë, 6 litra ule ja kum qitë. Ja, lej ti uljen që e ke ndru, se 7 litra i kapë. Jo, një, jo, jo, Gjek. Lej se... Një, jo, që nga, një litër e kish pas më tërë. Po gjashtë ja kum shtu unë edhe u banën shtatë. Ja, Gjek më s'ja kojnë unë, se valla më ka dalë punë. Kërë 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 vesh të tjelo. Qysh ulën e ke ndru? Po ti që ke këqyra, burë, të ta ka arzit ulën. Plus ti shtërngova ato, e valloj kërkujna në 100 euro që ato s'ja kisha bo. Po hajtë që ajo shoqja jote mi ka unë 50, a me edhe ti 50 edhe Në rregull jem. Kjerri a konë mirë, mo, hisë, se shka ka, shka pas ke rregullu ti aty. Çfarë miri, ma s'te ke këshyrë ti kerri, shkon këtë shliri kish pas, ti kish liru dikush me shellë me ketën e 6 litra ule pasha zoti për ty se s'e kisha qitë kojna, po të kallzoj, po të kam jaran, kam respekt. Jo, unë e di që më ki jaran, po. Veç ata ule më pagun, dure këtu, hes, kur që veç, po ma bi, po ma, po ma bi që që kerri a konë tip top a konë. Jo, nuk ish konë edhe kesh, aty kështu kejt, po Që aty u duh me ja qitë, s'po ta qore. Që... Po, shef, a na i pruni parët, a? Qëllat pare, bre Gafor? 10 euro tonat janë 2 ka 5, shef tonat i ngun. 2 ka 5. Po shka, po shka 2 ka 10 euro, shka? E, kena një kerr, kena ndre që na ka me të bërë, shef. Jam kënë 10 euro, bërë, t'ja pesh... Mrena, ka me të bërë. Po t'ja pesh që s'ka tima, të kata. A si 2 ka 5 me një vene, 40 me një vene? Jo, be, s'kam, jo. A do, do, do. Ja, s'ke thronë nga i ka, burë. Nuk shkojnë ato shef. Jep jo bre ka, ka 10 franga Allah hile hiç mi qofe. Jep jo ka 10 franga. Jo, nuk shkojnë këto shef. Franga shkojnë, oj, lë. A shkojnë a? Po. Jep jo 50, doni për gjysë, që të 50 franga i keni që mu? pi gjekut. Që e bashkë, ku i keni ka një... S'ka kena... E mu, e mu. Jepja se s'kena ku mi thy se mshelet ka shkojmë të shpia. Qyre ka 50 franga ja vdha, mos t'jav një zonë më mi lyp ato ka 5 euro. 5 euro na ki bërë. Nuk jav ka, e për qa jav dha, biri porët. Ky na dha neve. Kë na dha vetë të vetë, po, më na dha neve. Shka të thonë veç kise. Kë na ka ndëru neve vetë, ka dhon po. Shka të thonë? Po thot po na nërën ti që na ke dhon porët, a pja kënë këti një konga jo. Grugus këtina dëshë mi kënu kongë. Ja, s'ka kënu në grus. A ti një me kështë kënu grusë e me konga? A, s'ka kënu në pa hije. Ta ka disponu grun, ta ka mojnë disponim. Po do ke me i hup kohë atë se bakshishin ta qitit, bakshishin. Bakshishin, bakshishin. Që ke kënu? Jo, me gruja sa më kanë bojë izmet e kafe, më kanë kënu e po, kojti po, se po, shka është. Unë, unë i angazhova, i thash hup një kohë një tri orë se tri orë të mdhoja Gjek vëlloj. Na, Bilem edhe flokë kem të ja dredhu për tri orë, këtë Nuk e patën atë para din figarën e flokëve, se patën edhe flokë, më jashtin lëk me po. Po, mëre. Na qatë punë e kjo. Me bo dreva. More gjallë, e që bojë gare me mua, shka punë? Shef. Jo, për s'po bojnë ai gore, burrë, ata krytën punën e burrë, a majtën tri orë që të... Po be vëlla, po që të më se shafi gare mi gare, shka kjo furi be, unë ke erë merit, se që me se telefoni, se që në hisën e ty kam, besim e ti ti bes? Po na u do kem ja hup kohën e burra, disa herë merr kohë te frizer ka kush ka gruaja, 5 orë jet një një por flok ditë ja dredh. Sa ta ishim ja hup kohën. A unë salonin për një orë i bi ngjyrë krejt salonit. Me me valak. Polikolor. A del. Apo më apo më ishte. Shef. Më se prek. Po shkoj nëse kam me bë operacion këto në ato telat e zonit ti krye këto edhe hajde. Hajde shkoni me shtrajë sot. Hajde s'dua shkon ka s'kon. A shkon. A ti ndres telat ti. A dritën e kam aty mrena. Po po çat je ki vjellë. Hajde Rambo. Me të mira. Hajde, fal bre Rambo se s'është Rambo. Ka kalos mi, pa nesër po po. Hajde. Sa ke? Shka po s'më veç ki fal mi, fal shumë të rofi. Po këtë që është e telat e zonit i ka, ka problem, kë po e ku marr, hajt haku i gafurit që thot, a din kishin rrit bashkë leletit që atje, leleti që është minja nër magure, zi ja keni ka të shkojsh. Po, po, e di magure, po. Kur ti bje për Lipjan, këni, ka aeroporti. E, që ashtu, e faleminderit shumë. Si, si, faleminderit shumë edhe një, më banë Allah. Unë për ty këto, 3 orë, 4 orë, veç, një telefon, 4 orë moje, 4 orë ta mojnë këtë, këta dy i kam, ja mojnë disponimin, ai, ai ludi, ai kënën, ai, qaj që, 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 që po flet keq. Me një të knu të shashtris. E, po mirë, okej, jani. Ha, sa herë kish nevojë veç një telefon, po ma gjek. Faleminderit shumë, his, unë, unë po eci. Ja për ty, ja për kënë. E unë kismet si ta sine, herën tjetër se si, baba na dha. Hajde, hajde, tanin. Faleminderit shumë. Që harruva më një 50 që. Hajde shkojmë te Shkojmë te dhoma operacionit atje. Alamu? Hiq mos u tut, nuk i me një këta në hiq se një, se është shumë operacion i lehtë, ti veç atë telin e këndimit e ki mirë, veç ki tjetrin, ku me ta ndreq zonit. Motherfucker. Hiç s'ki me ni shumë leta ndreqi. A kujtohet ti motherfucker, mague, atë gjysja magues, visin atë më bun infekcion të te, e Po. bëjse infekcione, e bëjse sunete. Po, more, A, ti doktor e ko dit, se ti mu bo në infekcion të. Ketë magurën në i kom bo sunet të dëshprim të s'ki qa më tut. Unë e di që s'visin ata për këthiza e, me ko këthizën, e ka i këthiza. Mjav lidh këthizën e dove ju pati këthiza Ja pa ta gjetën këto operacionet leta janë për mu, o dëshprim. Doktor Gafuri, Mjeku popullor të gafa. mjeku popullor të dafa. Po, A mas. se, se, se se cilë ti në atje mague me cilë dëgoj, mague... Po e ka mëre ordinancën teme, ka mas orarit punës atje në i kry punë. Po, Unë e di që e ke punu ti, po me punu apet, me nesë në këthiza, në zanin mua, që sa. Anestezia nuk po qes, se se është operacion i lehtë, ti veç mos fal, qetë sa me na veç mirë, shumë shpejt kryet. Veç mime, më, a, Po. ne, po. Shili syt, hape gojën, Ah, që e gumë për pjetë, knej, knej për pjetë. E, peshat cëllin telku me ta ndreq, a, e ka di da për se te unë. edhe tani kryhet ke farë pune, do të me këshyrë a ki mas nikën. Mos levrit, veç mos levrit ti. Se ma vështërson operacionin. A, Da po, da tore. Po, tash du të me ta fshi pak venin ku kena me punu këtë. Anasite, Po, a kote? tash të kam skalperin. Shili si të mos të të bre dëshprim na shok, i jem qa po bën i i. Unë e grati kom bo operacion të linë së të qënë që ka të shumë me te. Hape gojnë, hape. Ah, Ha. Mire, mos livrit. Që të op, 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 op. Mire ki dëshprim. Nale edhe këtu të fytja e ki mirë që të. Shumë mirë. Që e kjo dëshprim kryet leta, do gratë që ka shumë s'kanë bërë ti, sa po bërë të ti. ah, Qa është? Vesh mos shfol. ah. Që tash të mos livris shumë se jam të ta hek telin. Që? Po, zoti që jetë bo. O, shef! Jam të bo operacion më në shef. Kanë mërë operacion për bën ti? Moje, se jam të bo operacion dëshprimin që sëm po fol mire, kish pas këtë telin e dredhum. Cilin tel? Telin e zonit. Që kishim edhe qa kë? Qa ajo teli i dëshprimit që ka fol, tash do të m'ja ngjit një tri edhe tani fol mirë. Ki. Ku janë morë me këto, ku janë zire? Pe fytit më në shef, e bona operacion. E tash apo i bën? Tash pjangjes këtan me fol ma mirë një tel ma të fort zonit. Se këtë telat e zonit si ka mirë, shef. Unë që shpo kështu i ka kë ej. Ning, ning. Mos fol shef, mos më dekoncentra se jam shumë operacion i ndishëm, o ky. Moj m'ja lon me fol veç anglisht, a kinezisht, ku me di çfarë gjuhë moj m'ja kthy. Ja i shalla, ai që shtu se marrë shavesh, jo me fol tash tjetër gjuhë. A, po që tash kum ja shtrëngun edhe nuk besoj që kem problem Ej, tani. që e ke boja ke qelë që aty, ha? Po, më në shef që tu i ka telat e zonit, e fyti. Jam shelet tash aty. Po veç pja lidhi si nyje me këto donat atë farë që ngrehet telin edhe kryhet kjo farë E punë. qa janë gjitë tjetrin, ha? Po janë gjita. Hajtë fol dëshprim tash. Hajt, fol diçka. Jo dëshprimi. Fol, fol. Dit, dit, drehet. Dhe ti lëshon. Kem ke bo me kështu? Kem ke bo me kështu me kështunin? Dhe ti lëshon shef se i ndrejt. Ata dit nxehet pak. Kem ke bo me kështu, kem kështunin tem. Ja. O, të po kështu për kështunin mu kështu. Gafur, vllau jam apo nga diçka. A, shef? Ju ka për Që, kështunin. mi një minut, një minut, që të sati. A pja kthen këto që e ka po, se s'po mu isha me një që është heq, a pet ma mirë që është e ka po, se është. Po na shta veç dhe ti nxehet më në shef. se Çfarë punë. nxeheni që është po shllaj pit, ke për A zhvër. vetë mja këty atan që e ka posa? Pa ja të vetin që e ka po, Kjo si ke aron. mirë të po. Jo edhe mu si ma ranë është të mu duk që Hajtë të lëshë, fol diçka. Po mu Që, Ja kom lonë shkurt në shta. Po ka jo shkurt, hej jo. hiqa, hiqa, hiqa. Nxitja tri. Ej, bre, moje që se mos bëhet me plan se është i ndishëm ky vend. Shuj, shuj, qëtë qëtë se që goti e ko e nxirri. Ah, shtërngar që tash. Ama tjetrin. Nxitja këtë vetin janë unë jam se që ashtu s'po boj ka heq. E që ashtu me nxje marrë shavesh që po thet. Ku kisholla se ke prek atë. Po anestezion hiç shef e kom bo se tash është të bojnë ma let. Po dhe, po, që ashtu Po dorojnë populli. Dhe që sholla se ke ngu ca telën e këndimit. Fal tash dëshpërim. Si u do po? Që e shef. a Hajt, hajt, hajt. Edhe fuë. Që- Kush e ky? Edhe fuë. Da po e. Që shef. Me që ta që është li. Mira. A jemi i më qytë më të bona se? Ta ngjita një tjetër për nuk dve ke Ka mos ashtu. provu, e ka provu qëto, pas po bëj, ka kë, pas ka mos. Të bo gëhës, Ama më se të fuë bo pa Kushtojnë shtrejt këta. Qa mi jo në këtë, atë bëhet mu pa mesë. Nale tash ta këshyr edhe një herë kontrollën me fund. Urime. Pa ne. Rri mos e çu edhe pak se na vyn me kontrollu. Mirë, ja kum lidh shef të dy. Ku qërë ja gujnë, si motor Warburgo. vo. Do, vesin ka post, që këqy i vesin mu teret se post konat. Që se ky ka lidhur me vesh atje? Si te baterinë Teren e e do që ka post. Marr vesh asën tash. Ha? Qa po thosë? Ditë shuhet pak. Teren e vesin që ka post ka ka qitë knena. Që t'ja Jo, jo, aj, që ta shtrëngoj Që edhe. t'ja baterinë bre ka fër? Ha, shtë ngu. Shumë jetë më përzi shef në operacion. Po që më dhëmë zërë ti pas kanë shkua burë, ky që ata po shlaj pet ka. Po jo, Po, më që nuk zë, zë. kerr ky shef. Që zë zër? Ha? Ku, ku zë zër? Senzor ti kanë shku. Dhëmë zërë. Qa zë zër? Hajde se s'merr vesh ti. Kthehet që shokon edhe E le. ktheva, ktheva shef. Edhe dhim ta, hajde. Që da po se? Vesh ta shtrëngoj që them. Ha që s'ku e në dhe që Ta këputi. Nal ta presë që ta telin që të ka me tepër. Ka do, ka do, ka do. Mi mos e tët. O, da po. Mina. O mi. Çu. Çu shka tash pak del që atje të rrok fryma. Hajde të qes për kraj, mos rri vet. O shef, shef, Fol bre ka fër. dashta me vetë diçka shef. Ha? Dashta me ta bo një befasi. Më ke lodhë me shtë befasinë bre ka fër. Ama është e mirë kjo shef. Që je të doshta ka fër fol që më plose. A rre shef, Ha? a rre. Kon më rre me befasina? Jo, jo, atë personin që ka ardhë a rre. Që dhe person që ka orë me qaj të fol? Ka ardhë një person të dera, dashta me ta bo befasi. A befasia ka ka qaj personi do ma? Po shef. Mos më thuj. A, pe, pe di unë pse po thu ti e rre. Ka ka ardhë ai mixha e Shërkia. Jo, mo më çfarë mi gjatë shef ka edhe me ardhë ai të sos të konë unë ai të rrepën dikush tjetër. Kur e thonë unë? Ty shef atë ka E rreja. kush ka mo me orë pra? Po atë rrehe atëre aty në orë të rrehe. U e di që më ka rre, po që tash kush orë po veti. A e rreti ju me ta pra. Se rrehi. Më shili sytë se po ta vi. Shef, ai ki sytë më shel hala. Hala më sheli kam ka. Sheli tash edhe kthem në të djathtë. O shef! Në të djathtë. Knej mëre gjithë i harrën. Ku je o shef? O, që kë hajduko. Te zaki shef o. Ku je mot? Ku je shef? Që ti? A je mirë? Me çfarë fytyre më erdhe në zyre bre? Me qëton që e ka shef o. Me qëton gjithë qëton e bojshe. A po, a? Po dhe ty besh. Po zoti a po të ftyrë me orë me folë të në zyre me. Ja, erdha me, me të kërku falje shef. Orë me, me të kërku falje shef. Për çka të zak? Po që ti villa që ta letë shef. E unë me ta folë tash që mi ke vidh të ja ta. Ti do të me thonë shef faleminderit se ja ke pa hajrin e ke qelë servisin e ri. Po dhe doj, do të me ja pa hajrin kë. A ju se për kerri, se për traktorë shef i bleta udhës këtë Ku i blejte? Që atje poshtë i shkoni valdogoj e more për traktorin. Se po rren. Jo vëlloj s'po rren shef. Qëto Për paqim për që tu e kena vesh na, vesh te unë e ka që si. Jo vëlla s'di qaj nashti ti ka vjedh ma herët që jo hina i kushtë që atje i bleva shef. Qërë që po të them. Edhe një herë, prek, nëj sen, që atje ke bo, që ke bo. Se ti e mundu më mbo sherrë veç hajrin ta kom po, e qela lokalin e ri tash të. U inshallah gëzënësh. A pja fol, shef? Qyre me ta fol, ta foli. Jo që ja kom fol, se ja kom marrë 50.000 euro që e kanë denu gjykata, kompaninë. Ti kanë dhanë, shef? E, se që ja kom folën ashtu, po e kom marrë paret nga E po. pse s'm ke kallzu, shef? Që mos të kom kallzu atë kom thotë që e kom qitë në gjyq. Po, po të parët që ke marrë se di jam ke kallzu. Jo të kom kallzu, edhe të kom thonë 50.000 euro e këna denu, edhe ka shit shpinë dalë me qërat. Ja, po dalë ja, Si po flej, po harroj shef nesër që ka ndodhur. veç po më intereson të zë. A po me dit, pse o vlo, që të shtini me me vidh, Halil, çfarë zëri po të të që me vidh, Halil, hajde. O, sa zërin e kena pas, o, shef. Aj, kuku në. Mëre që këni po si zëri tjera, se kam interes se çfarë zëri po të që me vidh Halete. Po ti vidha se nona. Qa nona? Po nona më pik me qunë në Dubai, o, shef. Tezja, shef. Ti, nona jo ta? Nona jeme tezja këtina, shef. Marakon Dubai me shku edhe. Marak pat me shku në Dubai, o, shef. Edhe? Edhe ti vidha, letë ti shita. Ja bleva biletën kishe me shku. E shkoj shef atje në Dubai. Ja, u rahatu, a mirë? Jo, Allah, së në ratu, kap me një farë sheik, Sharaf al Abdil Bahmut Azizi, as di që ka unë ai farë. Po si shkoj në unë atje krisi lufta, shef. Edhe? Ish pas konë rezervist aj. E kanë thirrë në luft atje. Qa të farë Mahmut Sharaf? Po që ta farë Sharaf Mahmutin. E tani? E tani në unë erdh kënina me gishta ngojshë. Ish nuk kanë Dubaja? Jo, Allah, kish pas hi pa i farë Mahmutin në avion edhe drejt tes në këto me nxjem shku në aeroport me marrë. E për më në sa nona? Po, ka prunë boll, Qa? dy paketa hurma. jo pas ka pshtu, jo bukën thot me hongër më hec. Jo, çdo ditë ka i kokër pe hoj. E so, so, e kushtoj bileta me shku në Dubai? Shtrejt, shef, shtrejt. So, 10.000. që të shtrejt është a? Për me shku do të me pagu vetë, tani ka të kthehesh ta paguajnë ata shef. Jo, jo, të zake që kanë shlu me gishta ngoj në Kësaj na, na më papet mirë që së shku me mënu atje shef se filloi ajo lufta që e gjujti aty raketat tani e kanë kthy. Ka mujt me rrok raketa, shef nëmën. E ku a nona tash, a në shpi? Po, që aty në katëm pasilët, shef. Të e t'ja gjojnë naj burë të rriqet. Si rrihet pa burr heq asajna. Një muj se në qan pa burr. I 18 që kjo, cili ke? Jo, i 16-it. të 16, dy pas na, ja pas na shtu. Jo, me ato sa ka unë e martume, veç e fejume të zak, kështu e shtume. Ku, ku po përfasë të zezët ishin? A ja folë, shef? Po, po, e këna kryme Tha për të atë. rrit nera, faleminderit, shef. Mu veç që më interesej ke pse çfarë zëri patëm. E pas ka pas me arsye, shef. Ja, la, ja, nona, vë, nonës të këtë vetë ju. Jo, Allah, shef, kom pas zër mi vjella. Që dhe të zak, ke bo që ke bo, që tu, të shë, ka prek, në i sen. Unë nuk kom më kërsit, a ki nonën, a ki teze, a ki halla. Zhak, ngrej, pi, qëtu, çaklavic ku jem, dektena të rrethin lipionit aty, a më rëve? Vinë që të ri pas ke marrë, shef. Po vinë që atë, këtë reja i po marrë. Ke tre janë të zak. Këtë reja. Kuku, po vizloj kanë të zak. E këna marrë dhe një punëtor të ri, atë dëshprimin e kënaj se kë e ka marrë nëse ku marrë. Edhe unë jam met pa punë, shef. A morëm këta, shef. Kush? Aj, zotë të narutë. Qa po nëti, qa di me punu? Jo, s'di sen, jo. E qa po do me punu ti? Kush s'di me punu? Veç thash, o shef, a dhe që me të vyt këtë naj sen, me ta ngot naj shtraf cigera, naj sena. Hajtë këqyre për shaf cigera, për kësi folje dhe me në tonë, nëse më garanton ajo. Zyrtar të lartë e bëjnë veç për shtraf cigera këta, shef. Edhe Nëse për ajo- dona. Ajo më garanton që ti nuk vjell, ja bojmë një qysh folëm. Unë e di me punu, shef. Di me ta thy naj derë, naj sen ku të vynë, naj sen atë mshelet që nefi ta thaj unë. Rrallë ndodha se tu këtë të reja janë. A të reja. I qenë shtu të veni vetë aty, Jo, i në gjonë e mollën tem. Hera e pare më romë që të shoh diçka senet mia të përgjithë. Pasha zotin ndryshe kena më do veç më të kallzoj. Atja kallzoj shef lokalin kënej servis. Kallzoj sa dush. Hajde këshyre sa i mirë ky lokal i ri. Mos prek sene mo. Kuku po mire pas ka bon të za këtu, a? A, shumë të mirë këtu është, ven i mirë Mos ka vallaj. pas nreq të za krejt ky këto. Halal i kof shefi se ka punu, po me këshyrë holle holl ty ta ka po hajrin se mos mja pas vjedhë ti aty kysën e kish qilë. Vallaj të za ky me pare të mija e ka qelë qëton dhe bëlli natë jo të marrë. Po ky nuk të ka shti mja marrë, pse ja ke marrë ti? Kuku sa senet e reja të zak që vinë qatë, po të zak këta shkojnë në ovëll, këta vinë qatë alo pa i qitë në pazar shkojnë të zak. Ja, mos shkojnë menja, mos e bë lopë Pasha ashtu, Zot. mos e bë lopë me prek sene, se për një me ta thirri tezën, që edhe nuk lo më ardhë kur mo këtu. Po të zak, po Ti ti... s'ka të zak, unë një herë të kum besu, unë jam njeri sinqert të zak, jo kështu më ma qitë farë këtë zonin e keq. Kështu. Po ti aso më ushe me men që po rrim pa pare hala këtu të zaka. Ja, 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 kena bo një marrëveshje të re të zak mo me prek këtë ski. Si të preksh nuk lo me ardhë në punëtori. Pa një spreku të zakun e, Po ma spreku qitë jo. zonin e zi mu e katunit e krejtve nuk bën të zak. Nesja punon gjallë që ajo punë e jotja. Jo, Harraje dorën kështu mo. Më kam mësu dora të zak mu, në unë më kam mësu që ashtu. Ani durt mo i në xhepa, dej ta harroj zanatin, që ashtu. Hajde shkojmë i këshyrëm ato tjera. A ka edhe naj sen tjetër? Po, more ka çka dush. Po, a janë të rona? Jo, mi marrë me veti. Ah, Qere këtë vinçat, shkollt, a, va, va, va. va. krejt të reja janë këtë.